can fly. E papritur një dron me fotën e Jurgenit, ishte dashurit boksier të Sarës në shtëpinë Big Brother. Bardhi çudit me deklaratën. Sara Gjordeni ka hapur zemrën me Riolën disa ditë më parë për partnerin që ka lënë jashtë, Jurgen Uldedaj, që kishte një ndeshje të rëndësishme. Teksa Sara priste një shenjë dhe sepse si pas saj historia ishte mbyllur, duket se shenja ka ardhur. Pak minuta më parë në shtëpinë e Big Brother VIP ka hyrë një dron me fotën e Jurgenit, ku shkruhej kampion bote. Sara është emocionuar tepër, madje ka filluar të qaj, teksa i ka thënë Bardhit, e ka sjell ai të më jap një shenjë që vazhdo se çdo gjë është okay. Ndërsa Bardhi ka çuditur, teksa ka thënë që ka djali mirë, pastaj ka putur Sarën e një moment i çuditshëm ky ndërmjet shiftit, teksa qajnë për ishte dashurit në krah të të dashurit. Më pas Sara ka folur me Artën, teksa ka nisur dyshimet nëse droni Jurgenit e ka nisur për ta gëzuar apo sepse ka i nalt me të që u nda përfundimisht. E këtë version ai dha edhe stresi pak kohë më parë që njihet si një shok i boksierit, teksa tha se dyshja kanë qenë të lidhur jashtë e madje Jurgeni ka besuar asaj të futet në shtëpinë më të madhe, kjo e trathoi duke u lidhur me Bardhin. Por Jurgen Uldedaj duket mjaft i qetë dhe i fokusuar në jetën edhe suksesin e tij, teksa duket se Sara nuk e mendon fare dhe këtë dron më shumë sa i duket se e ka futur dikush tjetër. Isa po shpallur kampion bote në versionin IBO Mediterranean, boksieri shpërndau suksesin e tij me një video për fansat me mbishkrimin: "Ne nuk jemi këtu që të marrim pjesë, ne marrim të gjithën." Ishte i vetmi koment i tij pas dronit të çuar në shtëpinë Big Brother.